Reč ima predsednik vlade. Në një seancë ku tema kryesore ishte buxheti, u fol për armët. Kryeministri Miloš Vučević njoftoi deputetët se ishte përfshirë personalisht në negociata për blerjen e avionëve luftarak francez Rafale dhe se mezi pret që ata të mbërrinë në Beograd. Ai u vendos në presion nga disa liqëvënës, që i thanë se vendet e NATO-s mund t'i fikin Serbisë pajisjet luftarake që janë blerë në vendet e tyre vetëm një buton. Vučević tha se kjo është e pavërtetë dhe se synon blerjen e më shumë armëve të tjera. Pikërisht duke pasur parasysh atë që po ndodh në Kosovë dhe Metohi dhe në rajon, duke pasur parasysh faktin se disa shtete po blejnë sisteme serioze që mund të na paraqesin rrezik para se gjithash HIMARS, ndaj të cilit do duhet kemi një përgjigje adekuate, do të shihni se sa shpejt do të dalim me sisteme të reja që forcat armatosura serbe do t'i kenë në dispozicion, jo për të bërë luftë kundër dikujt, por për të penguar ata që armatosen. Kryeministri Vučević shtoi se vendi i tij nuk po përgatitet të hyjë në luftë kundër NATO-s, duke nënvizuar se nuk do të ishte mirë për Serbinë. Ai theksoi se ka negociuar edhe me shtetet e tjera për blerjen e avionëve të luftës, duke sqaruar se janë penguar nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, që nuk e shohin ushtrinë serbe si partnerë në fushën e aviacionit. Gjithashtu sqaroi se nuk mund të marrë avion nga Rusia apo Kina, pasi Serbia është rrethuar nga vendet e NATO-s.